Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Don John, emri i vërtetit të cilit është Jonathan Isufi, sërish ka patur probleme me policinë. Reperi shumë i njohur së fundmi është ndaluar nga policia e Kosovës. Disa burime bëjnë me dije se të njëjti i është gjetur një armë lloj pistolet, për të cilin nuk ka patur leje. Arma u gjet në automjetin e tij. Kjo nuk është era e parë që Don John ka probleme me policinë e Kosovës. Vetëm gjatë këtij viti, ai disa herë është ndaluar nga policia e Kosovës për armëmbajtje pa leje.